Çdo i katërti i punësuar në vend punon jashtë orarit të punës, por këto orë nuk i paguan. Këtë e tregon hulumtimi më i ri i Institutit Finance Think. Analiza ka vënë në pas se në minus më të madh janë punëtorët që marrin rrogë minimale, sepse sipas llogariqeve, çdo të katërtën javë në muaj e punojnë falas, respektivisht pa kompensim. Televizioni 21 ka përgatitur një grafik me të dhënat e hulumtimit të Finance Think. Më së shumti keq përdorët mundi i romëve. Pothuajse gjysma e romëve punojnë rreth 14 orë shtesë në javë, të cilat nuk u paguhen. Pastaj vin turqit, 30% e të cilve punojnë 17 orë shtesë në javë. Sa u takon shqiptarëve, ata gjatë një jave punojnë mesatarisht nga 12 orë jashtë orarit të punës. Situata e ngjashme është edhe me maqedonasit. Sa i përket përfaqësimit gjinor, analiza ka treguar se burrat punojnë mesatarisht nga 2 orë më shumë jashtë orarit të punës sesa grat, ose 13 kundrejt 11 orëve në javë. Kjo do të thotë se 28% e burrave kundrejt 20% të grave gjatë një jave kanë pasur të paktën 1 orë jashtë orarit të punës. Këto të dhëna janë tregues për mosrespektimin e orarit të punës, thot për televizionin 21 aktivisti për përmirësimin e të drejtave të punëtorëve Zdravko Saveski. Nëse punohet kaq gjatë jashtë orarit të punës, atëherë përveç pagesës orëve shtesë, punëtorët kanë të drejtë të marrin edhe një rrog bonus. Normalisht se pronarët nuk duan të paguajnë asgjë që është jashtë orarit, as të respektojnë numrin e orëve shtesë e as të japin rrog bonus. Pikërisht kjo është arsyeja pse shefat në Maqedoni u pasuruan kaq shumë. Ata nuk e dinë se sa para kanë. Lidhur me këto të dhëna, kërkuam qëndrim edhe nga drejtori i inspektoratit të punës Alajdin Hafziu. A i konfirmon se ligjet po shkilen, por edhe se inspektorët çdo ditë janë në teren, duke shtuar se ata nuk janë ekspedit në shkuse. Në qoftë se në inspektoratin denoncohet se nuk respektohet pagesa e orëve shtesë, fillimisht do të lëshohet paralajmërim, pastaj inspektori i edukon udhëhecit, kurse në rast se konfirmohet se vepra e njëjtë po përsëritet, atëherë punëdhënësit i shqiptohet gjobë prej 3.000 eurosh. Hafziu u bën thirrje të punësuarve që ta denoncojnë keq përdorimin e mundshëm të punës së tyre. Nuk mund ta konfirmoj këtë, por mund të them se kjo po ndodh. Statistikisht nuk e di në çfarë forme, por ndodh. U bëj thirrje të gjithë të punësuarve në Maqedoni, kur ka raste të tilla, të lirohen nga komplekset, të vinë në 30 njësi tona rajonale dhe të denoncojnë. Vetëm këtë mund ta rekomandoj. Shkelja e këtij ligjit është një nga segmentet e ekonomisë së zezë, e cila ishte notuar edhe në raportin e Komisionit Evropian për Maqedoni. Pavarësisht të statistikave që i kemi marrë nga Inspektorati i Punës se vitin e kaluar janë kryer mbi 20.500 kontrole, kurse këtë vit deri në muajin mars mbi 4.500, megjithatë, gjendja në terren nuk është aq e mirë. Sipas drejtorit të Inspektoratit të Punës, në këtë institucion nevojitet stafiri, i cili do të trajnohet sipas standardeve europiane.